para lufta kur niset ka tre objekte pra. Niset me tre objektiva. E para është objektivi strategjik, i dyti është objektivi operacional dhe i treti është objektivi taktik. Objektivi strategjik i kësaj lufte është ajo që përcakton politika, ashtu siç e përcaktoi edhe politika ruse që kishte dy objektiva strategjik. I pari ishte demilitarizimi dhe denazifikimi i ushtrisë ukrainase, i dyti ishte çlirimi i rajoneve të Luhanskut dhe Donbasit, sipas deklaratës të Putinit. Pra me këto të dyja tash që janë objektiva strategjike, kalojnë në objektiva operacionale. Pra për arritjen e këtyre objektivave, shkojmë te objektivat operacionale, të cilat u ndan në katër drejtime. Dhe operacioni u zhvillua në katër drejtime. Pra, patëm drejtimin nga veriu, i cili shkoi drejtim Kievit, patëm verimin nga jugu, i cili vazhdon të shkojë drejt Mikulajevit. Kemë edhe dy drejtime nga lindja, të cilët njëri është në drejtim të Kharkivit, kurse tjetri është Luhansk dhe Donbas, të cilët po luftohet. Drejtimi njëri nga drejtimet, drejtimi i Kievit ishte drejtim mashtrues. Pra, ishte drejtim për të mbajtur trupat të angazhuar atje në mënyrë që mos të zhvendoseshin dhe të shkonin në drejtim të Donbasit derisa të kryej rrethimi i trupave që janë në Donbas në zonat e fortifikuara. Pra, arsyesa duhet të kemi parasysh që nga viti 2019 deri në vitin 2022, deri në fillimin e 2021, Ukraina ka bërë një zonë të fortifikuar shumë të madhe midis Donbasit dhe Luhanskut, ku ka përqendruar rreth 80,000 forca speciale. I ka trupat më të mirë të saj ka përqendruar atje në atë zonë të fortifikuar. Kjo zonë e fortifikuar i përket kryesisht siç ka qenë linja Siegfried dikur. Në atë lloj fortifikimi është dhe normalisht që luftimet aty janë të ashpra për arsye sepse fortifikimi është i madh. Edhe përqendrimi i trupave nga ana e rusëve dhe Donbasave duhet të jetë i madh. Kemi kurse operacioni që nisi, pra drejtimi që nisi nga jugu, që filloi nga Krimea, u nda në pesë drejtime të ndryshme. Një shkoi drejtim Mikulajevit, tjerë shkoi drejtim Mariupolit dhe derisa arritën bashkimin e trupave midis Donetskut dhe Mariupolit, pra për marrjen e qytetit Port. Në këtë aspekt deri këtu kemi mbritur në këto operacionale dhe kemi ka arritur fazën e parë të demilitarizimit. Po pse demilitarizim? Pse demilitarizim? Sepse e ka demilitarizuar totalisht ushtrinë ukrainase. E para i ka shkatarruar brenda 2 javëve totalisht fuqinë e saj të aviacionit. Pra, tashmë Ukraina ka forcë ajrore në letra. Faktike nuk ka. Forcë detare e ka në letra, faktike nuk ka, sepse ja shkatarroi totalisht. Mbrojtjen kundërore ja shkatarroi 70%. Vetëm 30% e mbrojtjes kundërore i ka mbetur dhe ajo ka mbetur copa-copa në përvendë ndryshme dhe në mundësi të palëvizshme, pra nuk e lëviz dot dhe e fut të veprime shumë rrallë, jo më shumë se 2 minuta. Për arsye sepse në ajër gjatë gjithë kohës janë 3 avion Beriev A-50, të cilët janë avion siç janë avakset e NATO-s, pra me një radar të madh me diametër 9 metra, të cilët e kapin automatikisht të radar, kapin valët. Ti po thua, që e ka demilitarizuar, po, ndërkohë që në fakt në Ukrainë janë duke u futur armë. Prit, një, këto armët që po futen në Ukrainë, e dyta janë futur helikopter dhe madje vet rusët kanë akuzuar që janë bombarduar qytete ruse në kufi me Ukrainën nëpërmjet helikopterve apo raketave. Jo, nëpërmjet helikopterve të ushtrisë ukrainase, sepse ushtria ukrainase një pjesë të helikopterëve të avionëve ish përqendroi gjatë para se një javë para se të fillonte luftimet, i vuri nëpër disa baza të ndryshme ose nëpër vende të ndryshme ku mund të fshete. Dhe ato arrin të ngrihen, por problemi është që nuk arrin të ulen më. Është e vërtetë që ata sulmuan edhe në një territor brenda Rusisë me dy helikopter, po gjatë kthimit të tyre u kapën nga radarët rus brenda Luhanskut dhe u goditën. Pra, të bësh një operacion të tillë, ku të çosh poshtë dy pilot, për cilët të duhet të paktën një fluturim i tillë, do një mjeshtri tepër të madhe, sepse kanë fluturuar diku rreth 7 deri 8 metra mbi nivelin mbi tokë. Qartë. Dhe të fluturosh natën, pra 7-8 metra, duhet të jesh një mjeshtër i pamë, pra duhet të kesh 10-15 vjet eksperiencë. Dhe arritëm një operacion që nuk ndodhi asgjë, pra nuk bënoi dëm të madh. As edhe një lloj dëmi ushtrisë ruse ose shtetit. Godinë demonstrative. Pra, këto godinë të çosh dëm njerëz të tillë, cilët mund të duhen nesër, është idiotësi, nuk ka të bëjë me asgjë fare.